Trazirat e fundit në Egjipt kanë detyruar agjencitë turistike të udhëtimeve ta heqin fare nga destinacioni i tyre këtë vend. Agjencitë e udhëtimit shprehen se me heqjen e Egjiptit nga destinacioni, pushuesit janë drejtuar destinacioneve të tjera jashtë Shqipërisë. Duke qenë se trazirat në Egjipt janë ende të pambyllura, turistët shqiptar nuk preferojnë të ikin, për të mos thënë as pak, nuk dëshirojnë të ikin në Egjipt, duan që dhe pushimet e tyre të jenë sa më relaksuese, pa patur nevojë që të shqetësohen për trazirat. Numri ka ardhur në rënje kjo për shkak të kushteve jo të favorshme për sa i përket situatës politike në Egjipt dhe rrëmurave, demonstratave dhe ndryshimit të qeverisë në këto momente. Por, ka nga ata operatorë turistik që shprehen se procesi zgjedhor ka goditur sektorin e turizmit, duke ulur ndjeshëm numrin e pushuesve. Shpresojmë që në të ardhmen të kemi një ndryshim për sa i përket datës së mbajtjes zgjedhjeve, sepse është një problem që është goxha i ndjeshëm në sektorin turistik. Çfarë është interesante për atë që sjell të ardhura, turistët e huaj, është se shumica e tyre zgjedhin Shqipërinë për turizmin malor. Ka filluar këto kohë të fundit që dhe turizmi malor po e preferojnë edhe turistët e huaj, sikurse edhe turistët shqiptar. Dhe shërbimet kanë filluar të jenë më mirë nga vitet e tjera. Pushuesit e huaj preferojnë pushimet malore, vendet malore të Shqipërisë. Caktimi një date tjetër zgjedhjesh për të mos i zhvilluar ato në prag të sezonit turistik. Një ide e tillë është hedhur nga politika shqiptare, por realizimi i saj duket se është i pamundur.